atë që unë sapo thash, pra nga raporti i miratuar në Bruksel, i hartuar nga ekspertët e Komisionit Evropian, a jemi përballë Arcerida një shteti modern që negocion me Bashkimin Evropian apo një administratë tashmë të friksuar që funksionon me terror psikologjik, do ta quaja unë, edhe me urdhra force? Po, unë e pash pak pjesën e raportit edhe këto deklaratat e daljet publike dhe shkrimet e mediave për pjesën e raportit. Edhe ideja është që raporti presupozohet që është një survey, pra nuk është i vendosur si një raport zyrtar, po themi i bazuar në aki komunitar të Bashkimit Evropian. Por është një raport në formën e surveyt, në formën e intervistimit. Që është bërë për punonjësit dhe patjetër që brenda asaj, duke qenë se unë jam dhe pedagoge e metodave të kërkimit shkencor dhe të shkrimit akademik, metodat e kërkimit shkencor thonë në çdo survey dhe në çdo, po themi, form pyetësorësh, intervistimi etj. Duhet mbahet në konsiderat dy elementë. Subjektivizmi i personave të cilët përgjigjen dhe marzhi i gabimit, që do thotë çdo survey ka në vetvete, duhet konsiderohet subjektiv dhe i bazuar tek një marzh gabimi që është relativisht i konsiderueshëm. Dhe marrë konsiderat që ata persona të cilët janë intervistuar, që ma do mendja Bashkimi Evropian dhe Komisioni Evropian nuk ka intervistuar të gjithë administratët publike, por ka intervistuar një pjesë, pra që ndryshe quhet popullata dhe kampionimi. Dhe nga popullata ka marrë një kampionim që popullata është administrata publike, kampionimi është një target i saktuar i administratës publike që është marrë në pyetje. Kështu që në këtë pikë do thoja që ka marzhin e vet të gabimit, është për të marrë deri diku në konsiderat, duke qenë se dhe mënyra se si është po themi përdorur nga media, apo nxjerrë nga media të jep përshtypjen që kemi të bëjmë me një situatë terrorizmi, me një situatë terrorizimi, me një situatë të tmerrshme në administratë publike, ku nuk respektohen të drejtat e punonjësve, ku ata janë të detyruar të bëjnë gjërat pa u dëgjuar mendimi dhe e drejta e tyre për këtë gjë. Por është subjektive dhe është për të konsideruar marzhi i gabimit në këtë pikë, duke qenë se unë jam një ish punonjëse administratës publike dhe nuk më duhet fare realiste të flasim për deri në këto terma. Patjetër që administrata publike ka shumë për të përmirësuar, për të modernizuar, për të digitalizuar, për shkuar në standardet e vendeve të Bashkimit Evropian. Nuk po flasim sot për një administratë publike që është tamam, po themi, në standardet e Bashkimit Evropian, sepse do ishim hipokrit asonim. Por duhet thënë që reforma në administratën publike ka sjell element shumë pozitiv, ka bërë të mundur që sot të ketë një lloj forme konkurenciale në departamentin e administratës publike për të marrë statusin e punësit civil, që do thotë dhe individ që nuk janë të lidhur drejt për drejti me administratën publike kanë mundësinë sot punësojnë në administratë publike. Kemi një program punësimi që jo më larg se sa këto 2 ditë, domethënë është lançuar edhe nga qeveria rishmësi, duke qenë se ka 10 vite që ka proceduar një po themi program punësimi studentëve ekselent, të cilët kanë sjellë një frymë të re, kanë aplikuar një standard të ri, ku ndër këto studentë kanë qenë dhe unë studentë e ekselencës që hyra nëpërmjet programit punësimit dhe ne jemi përpjekur të fusim një frymë të re në administratë. Ajo çfarë ndodh në administratën publike ka një problematikë që unë dua ta theksoj, është përplasja mes sëres dhe të vjetrit. Që do thotë ata që janë individ në poste, po themi nga vite brenda administratës publike, kanë një tendencë për të bërë, po themi, rezistencë kur vjen puna tek aplikimi i të res. Dhe elementi i dytë që duhet përmirësuar dhe vlen të theksohet është fakti që hierarkia duhet zhburokratizuar pak, që do thotë që, po themi, të mos ketë presion siç thotë dhe Volteri në analizën e vet për zhburokratizimin, që do thotë një farë mënyrë duhet që të këto hallkat mos ushtrojnë presion të vazhdueshëm dhe duke ushtruar presion, po themi në mënyrë direkte si rrjedhoje punës goxha intensive me pjesën e deadline-eve, mos ushtrojnë presion shumë të madh ndoshta edhe psikologjik mbi punonësit që ata ta perceptojnë këtë si terror, pra. Domethënë, mos i bëhet puna gati e pamundur.
por dhe presioni më i madh që bie, patjetër bie mbi ata që kanë edhe punën ekzekutive, që janë në nivel specialistë dhe në nivel përgjegjësish. Kështu që në këtë pikë domethënë nuk duhet ta trajtojmë një çik më me ndjeshmëri dhe patjetër që raporti ka të dhënat e veta, jep qoftë anët pozitive dhe negative të mënyrës funksionalitetit të administratës publike, por mënyra se si interpretohet në media të jep përshtypjen jo po terror deri në vetvrasje etj. Kjo është absurde, domethënë ta themi, sepse ne e kemi të jetuar dhe nuk shkon deri në këto përmasa. Por patjetër ka vend për përmirësim, qoftë në kuadër transparencës, të efikasitetit, të produktivitetit, të mënyrës se si funksionon, të ndosë për të thënë dhe pak hapësirë për frymarrje vetë administratës dhe edhe nga rekomandimet e ekspertëve të huaj, të paktën në kohën kur kam qenë pjesë e administratës, kanë qenë ekspertët e Bashkimit Evropian, të cilët thonin që është mirë të zhburokratizohet pak administrata shqiptare, që do thotë nuk ka pse të ketë kaq shumë hallka. Flasim për ministër, për sekretar përgjithshëm, për shef kabineti, flasim për drejtor përgjithshëm, flasim për drejtor, për përgjegjës të sektorit dhe pastaj për specialistin. Specialistit këtu, pra, kjo që interpretohet, pra, si mund të interpretohet raporti, është që specialisti nuk ka shumë frymarrje, sepse i shtrohet presioni vazhdueshëm nga gjithë hallkat. Dhe ajo që duhet Komisioni Evropian thotë është zhburokratizojeni administratën publike. Jo të na dalin edhe të na thonë që këtu ka regjim terrori, se s'është kjo. Ideja është që ne e dimë që në çdo vend pune presioni më i madh bie mbi ata që bëjnë punën. Praktikisht punën më të madhe. Kështu që le të themi që edhe administrata publike, po dhe sistemi privat, dhe duhet të funksionojë në bazën e eliminimit të hallkave të panevojshme, në mënyrë të tillë që në një farë mënyrë punonjësit të ketë frymarrje, punonjësit të ketë orare, për shembull të shkurtohet pak orari i administratës publike, sepse efikasiteti i punës nuk është nga ora 8:30 deri në 4:30. Jepet liri që ata të bëjnë edhe të kenë mundësi për shembull të bëjnë edhe punën e tyre part-time, të ketë ndryshime, reformimi për lehtësim të punës së grave në administratën publike, që mbajtë barrën e familjes etj. Të lejohet një orar pushimi, po për shembull punonjësit e administratës kenë mundësi, sepse çështja e orareve është bërë një stres dhe një tmerr i paparë për ata. Pra, të kemi reform për ta facilituar punën, por në fund të ditës, puna e administratës publike, dhe po ta them si një person që e ka jetuar, nuk është për të gjithë. Dhe këtu të jemi të qartë. Pra, presioni punës është i lartë, ajo po themi ngarkesa dhe hapësira për shembull e volumit të punës është shumë e madhe, oraret janë të zgjatura dhe puna kërkon nganjëherë edhe punë jashtë orarit zyrtar. Kështu që sepse ne kemi trajtuar gjithmonë administratën publike sikur është luks, po është administratë publike, por nuk është fare luks. Se ka një përgjegjësi të jashtëzakonshme, ka një ngarkesë shumë të madhe. Dhe kjo, pra ky raportim në surveji i punonjësve që janë marrë si kampionim dhe ka qoftë subjektivizëm dhe marrë zgabimi brenda në rrethana dhe vështirësitë e punës nganjëherë edhe duke marrë konsiderat që janë pak punonjës që bëjnë shumë punë. Më kupton? Atëherë patjetër që do kemi një raport të tillë, por jo se administrata publike nuk ka efikasitet. Apo nuk ka patur element për të vlerësuar në atë që është bërë mirë në administratë publike. Dhe duhet thënë se përpara afërsisht 10 vitesh, nuk mund të merrej në konsiderat fare ajo që po ndodh sot në administratë publike, që t'i jepej shanse të rinjve të futeshin etj. Por unë mendoj që duhen ligje, duhet ndryshuar dispozitat ligjore, duhet bërë reformë e re administrative, pra administratës publike, dhe përveç pra reformës që flasim sot administrative territoriale dhe reformës zgjedhore, duhet ketë në administratë publike një reformë e cila të shkojë ka jo vetëm efikasitetit punës,
por mbi të gjitha të shkojë ka të drejtave të punonjësve që ka dhe kodi punës në fund të ditës. Në fakt, Arsita, në këtë raport përmendet edhe fakti se ankesat e nënpunësve kanë shkuar deri te kryeministri, por sipas dëshmive të raportit, sigurisht ato janë kthyer mbrapsht tek ministrat përkatës, duke sjellë teksohet një hakmarrje dhe presion edhe më të madh. Sa reale është këtë? Unë di që kryeministri ka një ndjeshmëri shumë të lartë sa i takon punonjësve të administratës publike dhe më së shumti sa i takon grupit që mban barrën më të lartë punës. Dhe unë kam një bindje të bazuar në eksperiencë që kryeministri Rama ka bërë, po themi, gjën më të mirë dhe më të duhur mundshme për të adresuar këtë në nivelet qoftë ministrore apo në nivelet e tjera të larta drejtuese, dhe këtë e them me bindje dhe përgjegjësi të plot publike, duke e ditur qasjen e tij. Pastaj, se sa është përgjegjësia e çdo ministri, e çdo titullarit lartë për të adresuar problematikat e po themi sektorëve të cilët mbajnë përgjegjësinë e punës, por janë edhe ato grupet më të marginalizuara. Pastaj ngelet në qasjen e punës së çdo ministri. Unë këtë nuk di të ta them se sa ministri apo ministria në fjalë ka adresuar apo jo, po themi, delegimin që është bërë nga ana e kryeministrit për ta zgjidhur çështjen, por ajo që them me bindje është që është 1000% e sigurt që kryeministri Rama e ka adresuar problematikën tek hallkat e më poshtme. Pastaj duhet të themi që duhet marrim në konsiderat ndonjëherë edhe papërgjegjshmërinë e punonjësve vetë. Sepse punonjësit ndonjëherë kanë shumë pretendime, nga ana tjetër nuk janë ndoshta në lartësinë e duhur për të bërë ato që i takon të bëjnë. Nga ana tjetër mund të flasim ndoshta edhe papërgjegjshmëri apo vështirësi për të administruar të gjithë problematikat që dalin brenda një institucioni, do të thotë është shumë voluminoze puna brenda një ministrie dhe që një ministër të merret tek me po themi problematika që dalin të çdo punonjësi, patjetër prandaj janë hallkat më poshtë për ta zgjidhur këtë dhe për të mos çuar çdo problematik në nivel ministror. Por ne si shqiptarë kemi edhe një çik në kulturë që duam që zgjidhjet i marrim gjithmonë nga ai që është më i lartë në hierarki. Por ai që është më i lartë në hierarki nuk mund të merret me gjëra të vogla. Dhe është si fjala e të madhit Andreoti që tha nuk kam vese të vogla dhe praktikisht të mos paturit vese të vogla do të thotë që njerëzit e mëdhenj nuk merren me gjëra të vogla. Që të jemi pak racional kur e analizojmë këtë, nuk e kemi të faktuar. Unë thash edhe raporti ishte kjo që unë ju cilësova, pra ishte bazuar në metodologjinë e Survey, nuk ishte as dispozita ligjore të drejtë për drejta siç është aki komunitar, as nuk të impononte ty ndonjë rekomandim të drejtë për drejtë, por ishte një survey që duhet parë. Pastaj nga ana tjetër, sa i takon këtyre deklaratave që dalin në media apo çfarë thuhet, unë nuk e marr edhe 100% mirëqen me thënë të drejtë. Ta kemi edhe një çik të faktuar rastin, apo mbase të kishte një denoncim, kishte diçka më faktike që ne ta diskutojmë më gjëre gjatë. E qartë, mirë, Arsita, për të kaluar pak tek debati i kryeministrit Rama me gjyqtarët, të cilët kanë kërkuar një rritje të pagave të tyre, ndjekim pak insertin dhe rikthehemi. Besoj që të gjithë dinë se çfarë është një fushat dhe çfarë është një fushat kur e